do të njësik me maj, ashtë. Po fakti që pikërisht e thujem regullin për Ornelën edhe për Gabrielin, si të duket. Si të thash, Ornela, ma jep të që ka të përshtypje, të ndrejve. Sa përshtypje? Që vdes për gjëra tila. Për që i gjëra? E kuptoj dhe di, këtë të zhjurë. O, asa i poshtë, zë. Jo, nuk e kuptoj. Ma të regoj qik, lutem. Ma të regoj pak për që i gjëra shi të fjallë. Vdes për seks, pra? O, ja. Ose mërë të më ndja. Për Ornelën? Qa është kjo? Qa është kjo? E munduar të bësh një zemër? Po... S'ka baruar akoma. Le, ta bëj unë më mirë? Ja, ja, baram. Si duket? Ala me zemër. Pa t'joni do të të regoj qa zemër e ka? Zemër të madhe. Dhe të regoj të pizza. Nuk është e bukur, mund të pak të në performën, a mund të të ndimoj unë të lutem, se nuk është e bukur farë. Si të përsh? Ta bëj pak formë zemët. Ha, po të dali shumë e vogër. Oke, po të dëham për dy pas taj, se të bëjmë për grubin. Po të dali ka ishe vogër. Gjusë për gjusë. A se bëjmë pisë të dy. E bëjmë këshu. Qiko, za bukur e bëri. Po, unë jam artiste, ma jam piktore. Po, hajtë. Paj një piktore këshu i bën. Më mirë kjo të pak. Po, ta një përthim që i këto këshu. Pak, fare. O, asa me dashëri e bëjmë zemë, e? Mbushe i qikë, zemën e zbrazët. O, pëse këshu? Po, ja për zbrazët ishte. E? Zemra ime është zbrazët, ka ko, si vrumë i pizzat. Tani, ideja është mi që po të shofë duke gatuar këshu, pa a gatuan mirë? Unë tani më thonë që gatuan mirë. Da të shofë nga të kanë gënyra. Gatu e për shef, do me thënë, përdiqëmëri nuk është se me jep shumë luksin se kam kohën qik të ngarkuar, por që gatu e zakonisht kur jam i acaruar i mërzitur, me jep shumë qëci gatimi. Dhe kur jam i lumtur dhe kur kam kohë të lirë. Tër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